Përshëndetje të dashur miq. Sot unë do të bëj një likopë prej portokalli. Kemi marrë 2 kg portokall dhe erëzha trash. Pasi i kemi larë, tani do të fillojmë të heqim lëkurën me anë të një rendeje. Vazhdojmë nga puna. Marrim portokallin dhe fillojmë të heqim lëkurën. Në këtë mënyrë, derisa portokallin t'ja heqim plotësisht lëkurën e verdhë. Në këtë mënyrë i pastrojmë të gjithë portokallët. Kemi edhe portokallin e fundit. E pastrojmë edhe këtë. Kemi pastruar dhe portokallin e fundit. Dhe tani do marrim portokallet dhe do t'i presim në feta. Në këtë mënyrë do t'i presim të gjitha portokallet. Heqim dhe këto pjesët e bardha. Kështu do të vazhdojmë me të gjitha. Presim dhe portokallin e fundit. Heqim dhe këto të bardhat që kanë nga brenda. Portokallet e pastruara i vëmë në një tenxhere, do t'i mbulojmë me ujë dhe do t'i zjejmë 3-4 herë sa t'u dali hidhërimi. Tani do t'i mbulojmë me ujë. Hidhim dhe pak. Tani do t'i vëmë të zjejnë. Ndezim gazin dhe e lëmë që të vloj. Do t'i zjejmë për 5 minuta. Kemi zjerë për 5 minuta, tani u derdhim ujin. U fikim gazin dhe derdhim ujin. Vlojmë ujin për sëri dhe e lëmë që të vloj. I vëmë kapakun dhe e lëmë për sëri të zjejmë. E kemi zjerë për sëri për 5 minuta, ja derdhim për sëri ujin. Shtojmë për sëri ujin dhe i lëmë të zinjë për 5 minutat të tjera. Vendosim kapakun. Ne kemi zjerë dhe për 5 minutat të tjera. Tikim gazin dhe i largojmë për sëri ujin. I shtojmë ujin e ftoht. Në një tenxhere do shtojmë 2 goda me uj. Dhe do të shtojmë 1 kg e gjysëm sheqer. Ndezim gazin dhe e përzijim dhe e lëm sheqerin të shkri. Sherbeti po valon, e lëm dhe pak. Portokallet i kemi qepur me pe. Tani do t'i vendosim në tenxhere. Shtojmë sherbetin sipër. I lëmë të zi në zjarë të mesëm. Do t'i edhim dhe 2 shkopa kanele. Dhe tani do t'i lëmë të zi. E kemi zjerë në zjarë të avashëm për 1 orë. Dhe tani në fund e kemi për të hequr një majluge limantos.
E presim me pak shërbet. E lëm dhe pak të zjej dhe e largojmë nga zjarri. E kemi lënë dhe 5 minuta si i hodhëm limandosin dhe tani e largojmë nga zjarri. E lëm të ftohet. Likon e kemi lënë sa është ftohur. Tani do t'i heqim penjët. Dhe tani fillojmë me e vendosim në kabanoz. Likone kemi hedhur në përvazo dhe ka dalë shumë e mirë. Kjo ishte edhe receta ime për sot. Miru pafshim në një recet tjetër.